Një tjetër vaksin kundër COVID-19 që ofron mbrojtje rreth 95% ndaj virusit është prodhuar nga kompania amerikane Moderna. Deklarata u dha sot nga presidenti i kompanisë, duke u bërë kështu kompania e dytë amerikane brenda një jave që raporton rezultate pozitive që te i kalojnë pritshmëritë. Rezultatet shpresëdhën se vinë vetëm pak ditë pas suksesit të konfirmuar nga Pfizer dhe shtojnë besimin në rritje se vaksinat mund të ndihmojnë në përfundimin e pandemisë. Lajmi vjen në kohën kur rastet e COVID-19 në Shtetet e Bashkuara kanë shënuar rritje rekord. Ne do të kemi një vaksin që mund të ndaloj COVID-19, tha presidenti i Modernas, Stephen Hodge. Avantazhet e vaksinës Modernas është se ajo nuk ka nevojë për depo ultra të ftoftë si ajo Pfizer, duke e bërë më të lehtë shpërndarjen e saj. Moderna prej që ajo të jetë e qëndrueshme në temperaturat standarde të frigoriferit prej 2 deri në 8 gradë Celsius për 30 ditë dhe mund të ruhet deri në 6 muaj në minus 20 gradë Celsius. Vaksina e Pfizer në anën tjetër duhet të transportohet dhe të ruhet në minus 70 gradë Celsius dhe mund të ruhet në temperatura standarde të frigoriferit deri në 5 ditë. Në studimin e Moderna u përfshin 30.000 pjesëmarrës, shumica e të cilve nuk shfaqen efekte anësore. Moderna pret të ketë dhëna të mjaftueshme të sigurisë që kërkohen për autorizimin e përdorimit të saj javën e ardhshme. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të infektimeve dhe vdekjeve nga COVID-19, më shumë se 11 milion infeksione dhe gati 250.000 viktima. Kompania shpreson të ketë midis 500 milion dhe 1 miliard doza në vitin 2021.